Ku është problemi që ne masit morim abdes apo të pastrohemi, ku është problemi që të falim dy rekat namaz dhe këtë ta bëjmë traditë? O Bilal i tha, mërëm në natën e Isras dhe Miraxhit, pash që ishe përpara meje, ose në një ëndër që babe jo meja alayhisalatu wassalam. O Bilal tha, isha në xhenet, po pash që ecë para meje. Çfarë mendon ti, pejgamberi alayhisalam po pyet Bilalin? Çfarë mendon ti, o Bilal i tha, se ç'të bëri të ecësh para meje, pararoj e pejgamberit alayhisalatu wassalam? U mendu Bilal radiallahu ta'ala, çfarë thoshte? Se ishte si të gjithë tjerët, nuk ishte gjë që e dallonte nga tjerët. Pastaj u kujtua dhe tha, o pejgamberi Zotit, ndoshta sa herë që pastrohem dhe marr abdes, nuk rri pa i fal dy rekat namaz. Hesht i pejgamberi alayhisalatu wassalam. A e diti kur hesht pejgamberi alayhisalam çdo të thot apo jo? Heshtja e pejgamberit alayhisalatu wassalam është miratim, se pejgamberi alayhisalam nuk mund të heshti për diçka që nuk është e vërtetë. Pa e diti që në qofë se ti e merë abdesin, si që ka marë pejgamberi alayhisalatu wassalam, qa gjuna është ke bo me sy, me vesh, me dur, me kom, me gjithka, me goj, që zotë në rujtë, qa bon goja jonë, të binë gjithan tokë. E nëse e falat dyre kachin i përqëndruar, i dërguar Allahu sa se më thot në hadithin e Humranit, shërbëtorit Othmanit, radiallahu ta'ala anhuma, thot, kush e merë abdesin si që mora unë, abdesin e pejgamberit alayhisalatu wassalam. Dhe pastaj i fal dy rekat namaz, i përqendruar në namazin e tij, Allahu do t'ia falë të gjitha gjunat që ka bër. Hadithi është i saktë.